editoriali koha jon. Këtu, në thirrjen time të fuqishme, në protest, protest dhe vetëm protest. Ditën e sotme Sali Berisha, lideri i Demokratëve Shqiptar, i bëri thirrje popullit opozitar që të dalë në protesta të mëdha kundër kryeministrit Edi Rama, siç po ndodh në Beograd, ku qindra e mira vet dalin çdo ditë natë kundër presidentit Aleksandar Vučić. Por në Beograd dalin shumë të rinj dhe të reja, të cilët nuk ndalojnë asnjë çast. Në Serbi protestat po e tundin pushtetin e Vučić, derisa njoftohet se kryeministria serbe ka dhënë dreqen, donë se presidenti nuk ja ka pranuar. Atje vetëm për disa dite shkundën pushtetin absolut të Vučić, dhjetra dhe mira të rinj, të vendosur dhe apasionant për demokracinë. E ndërkohë në Tiranë po kërkon Sali Berisha të bëjë të njëjtën gjë si në Beograd, por pyetja shtrohet, a ka fuqi dhe a ka njerëz Sali Berisha që të trondisi Edi Ramën? Ka vetëm një rrugë që ju të votonit lirë, dhe kjo rrugë është protesta, protesta dhe vetëm protesta. Nuk besohet se ka protestues të vendosur që mund të sakrifikoj veten e tyre për demokraci, sepse janë zhgënjur disa herë nga thirret e Sali Berishës dhe opozitës, ku të cilët thonin se sot mbaron Edi Rama, e ndërsa në darku thonin se shkonin në shtëpi pasi Rama u friksua. E më pas, kryeministri tallet me këta drejtues të opozitës, të cilët nuk frymëzojnë më njëri për të marrë përpara qeverinë. Berisha po thërret popullin në skenë dhe në bulevard, por çfarë premtimi ka Berisha ndaj demokratëve nëse ata vinë në bulevard përballë kryeministrisë? Përsëri do t'i thërras dhe do t'ju mbaj fjalimin se na voli Edi Rama, apo do t'ju thotë se do të qëndrojmë këtu ditë e natë duke bllokuar Tiranën dhe bulevardin kryesor? A ka fuqi Berisha të rrëzoj pushtetin, apo vetëm me fjalë bën namin sepse nuk qëndron të përballet trup me regjimin? Ndaj lideri demokrat duhet të ketë ndarë mendjen përfundimisht që ky pushtet nuk rrëzohet me votë. Sali Berisha duhet të vendosi që para protestës finale kundër kryeministrit të falet me familjen, a dhe më pas të udhëheqi protestën kundër Edi Ramës. E si shtot Berisha se ky pushtet është pushtet i mafjes, ashtu dhe ai duhet të di se të drejtosh opozitën kundër klikës që ai akuzon, lideri demokrat duhet të jeti vetëdijshëm se në këtë protest ai duhet të ketë qarta të tre variantet. Ose fiton pra që rrëzon Edi Ramën, ose arrestohet, ose vritet për demokratët. Ndaj dhe duhet të ndaj mendjen përpara se të thërras këtë protest finale kundër Edi Ramës. Editoriali koha jonë.